Zonja dhe zotrinë, për shëndetje, mirë se erdhët, nisim në këtë mënyrë sezonin e ri të pasdites tuaj, e i treti në radhë dhe kjo është puntata e parë. Në fakt ne do të takohemi çdo të shtunë dhe të diel nga ora 18:30 minuta deri rreth orës 20. Së bashku do të mundohemi të takohemi pikërisht për diskutuar temat ndryshme aktuale, por kryesisht ato sociale të cilat shqetësojnë banorët kryesisht të bashkisë, territorit të bashkisë së Shkodrës. Në fakt sot ne do të flasim për Velipojën. Kemi luajtur pas një sezon turistik, një sezon të ngjeshur ku Velipoja ka patur edhe peshën kryesore për shkak edhe të pushuesve, numrit më të madh që ajo ka patur gjatë këtij sezoni dhe për këto un kam ftuar katër specialistë të fushës, sigurisht të ndarë sipas dikasterëve për kaç. Un falenderoj shumë administratorin e njësisë administrative Velipoj, zotin Mark Laloshi, i cili ka pranuar të jetë sot i ftuar në pasdites tuaj. Përshëndetje. Përshëndetje. Nga ana tjetër është edhe drejtori i drejtorisë së turizmit në Bashkinë Shkodër, zoti Gentjant Mema. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Përgjithësia kryesore ka qenë Bashkisë Shkodër në mënyrën e menaxhimit të sezonit turistik, por nga ana tjetër janë tatimet ato të cilat kanë qenë institucioni, le të themi, dhe halka më lidhse me bashkinë për mbarvajtjen e këtij sezoni. Prandaj për diskutuar kam ftuar drejtorin e kontrollit në drejtorinë e tatimeve, zotin Pal Lera. Përshëndetje dhe mirë se erdhe, zoti Lera. Përshëndetje, mirë se gjetur. Për Velipojën është diskutuar jo dhatë shumë fakt në mbledhjen e këshillit bashkiak. Pjesa më e madhe e diskutimit ka qenë në një raport që është prezantuar kryesisht për të ardhurat 6 mujore, në të cilat është përfshirë dhe Velipoja, dhe nëse bëjmë le të themi një statistikë apo një rezume të këshilltarit i cili ka folur më shumë, jam shumë i sigurt që pjesa më e madhe do mbante zoti Fatlum Nurja. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Këshilltari i Frymës së Re Demokratike. Zoti Laloshi, në fakt është sezoni i parë turistik që le të themi menaxhoni ose administroni Velipojën. Jo shumë e thjeshtë për shkak të specifikës, por nga ana tjetër edhe të peshës që mban Velipoja. Pa futur tek ato detaje, si ka qenë ky sezon turistik dhe sa vështirë ka qenë për administrimin e tij? Sigurisht që ky sezon turistik ka qenë tepër i vështirë për menaxhimin, qoftë edhe për faktin se Bashkia Shkodër nuk e ka gjithë eksperiencen e domosdoshme ose të nevojshme për të administruar zonë turistike. Pra ishte e hera parë që Bashkia Shkodër administron një zonë turistike të tillë. Turizmin përgjithësi edhe në qytet mund të quhet që ka aspekte të turizmit. Sigurisht që ishte një sezon i vështirë, një sezon që për hir të vërtetës duhet të themi se filloi pak vonë. Filloi vonë edhe për hyrjen me vonesë të vendimit këshillit ministrave për stacionet e plazhit. Pra deri nga fundi i majit bashkia ishte konfuze në lidhje me këtë vendim, çfarë vendimi do të dalin, si do të zbatohet e me radhë. Mos ishim para lajmëruar për një vendim të tillë, se po të mos ishim para lajmëruar, sigurisht që do të veprojnim me vendimet e vjetra të këshillit ministrave. Sezoni turistik megjithëse filloi me vonesë, pati një angazhim të përgjithshëm të Bashkisë Shkodër, se kuptohet administratori nuk mund ta kryej këtë detyrë pa mbështetjen e drejtorive përkatëse të Bashkisë Shkodër. Dhe mund të them sot që sezoni turistik ishte i suksesshëm në Velipoj. Zoti Mema, duke qenë se mbani një ndër drejtoritë le të themi kryesore në bashki atë turizmin për cilin ne sot po flasim, realisht në Velipoj ky sezon ka patur një turizëm të kënaqshëm? Në qoftë se i referohemi numrave, mund të themi që ka të dhëna pozitive. Faktikisht ne në kështë nuk kemi një sistem statistikor për matje të sakt, po themi të shifrave, por gjithsesi nga kontaktet me tur operatorët, me operatorët e biznesit, mund të quhet një sezon i kënaqshëm turistik, përsa i përket frekuentimit, pra. Në fakt ka këtë koha nuk është e ka favorizuar shumë, ka kënë një verë gogja e freskët, jo si vide tjera, po me gjithate ka pas një frekuentim gogja të lartë. Fakti që nuk ka shifrat sakta, do të thotë për arsye? Nuk ka një sistem, ne nuk kemi një sistem në Shqipëri, një sistem statistikor të sakt për matjen e flukseve turistike që frekuentojnë zonat e pushimit në Shqipëri. Nga në tjetër, ndoshta, zotin Nurja, për parë se të kalojmë tek ai specialistit në perceptimin e qytetarit thjesht, pasi edhe unë personalisht kam parë që ju keni pushuar disa ditë në Velipoj. Si është dukur Velipoj e këtë sezon? Velipoj, për të parë, me syrin e të ushe një qytetari Shkodrës, nuk duke se ka pas një nërshim thelpsor, asë për mirë, asë për keqë.
Ashtu se edhe Zoti Laloshi bashkisi më vonë instrumentet e sakt dhe eksperiencet për të administruar një si thush rajon të tillë turistik, kaq dinamik sa Shkodra. Natyrisht reforma e territorit kur u bën që të ketë parasysh një impakt të rritur për sa i përket administrimit, menaxhimit, shërbime publike me radhë, shërbime të rekreacionit me radhë. Po gjithsesi besoj që si viti i parë ja vlen për me zgjidhur një listë mësimesh, natyrisht për me korrigjuar vitet e tjera. Ka pasur elementa pozitiv, siç ka pasur edhe probleme, por si qytetar mund të them që zoti Gjenqan thotë që në fakt ne nuk kena, sepse kontrata nuk bën nëpërmjet operatorëve turistik. Me lipoje nuk është një ishull që operatorët turistik çojnë njerëz me charter aty dhe i din se sa vetë kanë shku. Por ama, ka një sistem tjetër matë, i cili është një fotografim ajror, një fotografim ajror të plajit, të numrit të shezloneve, hoteleve, sa persona janë, të damë në për sezone, muje, më thetë ashtë, po në këtë fotografi, si qytetar, ose një nga pushuset e Velipoj, si për kaq vite me radhë, unë shkoj në Velipoj, mendoj që ka qenë një konstante në krasim me vitin tjetër. Kur flasim tek madja kështu e përgjithshme, apo ndoshta tek numri i shezlonëve, hoteleve etj etj, gjë e parë që pyesim është a janë të licencuar realisht Velipoja këtë sezon? Ka patur hoteleri, sepse në ato çfarë të paktën drejtori i tatimeve ka deklaruar në edicionit informativ, ka thënë që rreth 80% e hoteleve janë të licencuar. Si ka qenë çështja e menaxhimit të tatimeve këtë sezon? Për hir të vërtetës, ne në këtë sezon të verorë turistik, krahasuar me vitet 2014-2015, këtë dy vitet për cilët kam qenë dhe drejtues i kontrollit tatimor, ka pas një përmirësim të dukshëm, kjo edhe për faktin se ne sa dulme nga aksioni i qeverisë 4 muajorën e fundit vitit 2015, e cila ka një kusht shumë pozitivisht në ndërgjegjësimin e tatim paguzve, në ndërgjegjësimin e komunitetit biznesit për të licencuar. Është fakt që ka pothuajse paktën si pas të dhënave që kemi ne nga ana e sektorit verifikimit të terren dhe si pas evidencave që kemi ne, licencimi ka qenë në nivellet pothuajse më të larta që mund të ketë pas në njëherë. Mund të ketë pas në i penges, kjo dhe për mos koordinim sa dhe si duhet, si shta dhe sot i Mark, ishte dhe viti parë i bashkisë madhe, pasi shumë ka dhe disa hotele, ka dhe disa shpia pushimit, të cilat ka një dokumentacion që me ish komunat, gjoja i kanë private dhe mund të ketë private, gjithsesi ato janë pa legalizume, janë procesin legalizimit dhe ne nuk kemi qenë sa dhe si duhet të aftë që ti licencojmë 100%, sepse ne me punojësit që kemi pasë, në bashkëpunim edhe me organet e hetimit tatimor, në paraqit vërtetime, dokumenta, ndasi, të cilat pothuajse nuk kanë bazë ligjore, por përderisa hoteli ose vila janë pa licencuar, dhe fjalë janë pa tapi, janë pa vërtetuar nëse i ushtojnë apo nuk ushtojnë aktivitet, kjo ka një kundërshtim edhe negativisht. Gjithsesi, e them me bindje plot se licencimi i subjekteve ka qenë në nivelet më të larta të gjitha kohëve pasa. Kam dinin dhe konceptin dhe bashkëpunimin me punojësit e drejtorisë natyrore. Kur thoni ndoshta nuk kemi qenë taft ose fjalën të paft që ju e përmendët, për çfarë arsye? Çështja e mungesës bazës ligjore, mungesës inspektorëve apo për shkak të specifikave? Ka shumë arsye. E para është sezoni turistik, dihet se është një periudhë pothuajse e shkurt, 60 ditore. Numri i punojësve është në nivelet shumë të, me fjalë, nënorganik, sepse unë vetëm sektorin e verifikimit do të kisha 14 punojës, kam 4 punojës. Gjithsesi me këta
katër punojës kanë bënë të mundur që licencimi të jetë në nivele mjaft të larta. Kjo nuk është edhe si rezultati i punës tonë, por edhe frymës përgjithshme që u bë gjatë katër muajorit të fundit të vitit 2015 dhe gjatë tremujorit të parë të vitit 2016. Pra lufta që bën organet tatimore në kundër informalitetit. Fakti që të paktën sipas tatimeve, çështja e licencimit ka qenë pothuajse kryer. E kanë ndihmuar Bashkinë Shkodër që të koordinohet. Por edhe nuk mund të bi kretë dakord me këto që tha zoti Pol. Inspektorët e drejtorisë të ardhurave të Bashkisë Shkodër kanë punuar rreth 2 muaj në zonën e Velipojës, kanë krehur gjithë zonën dhe problemi kryesor është licencimi i subjekteve për Bashkinë Shkodër. Ne nuk mund të realizojmë të ardhurat në një subjekt të palicencuar. Kjo është edhe handikapi jon, pra. Jemi ndeshur me subjektet palicencuar. Jemi ndeshur me subjektet, po ne kemi njoftuar rregullisht drejtorinë, edhe periodikisht drejtorinë e tatimeve dhe hetimin tatimor për këtë problem. Pra, me vendet palicencuame, me emra ku kena mujtë me identifiku e me radhe me radhe. Kjo sigurisht nikon edhe të niveli i të ardhunave të Bashkisë Shkodër në zonën e Velipojës. Me këte nuk du të them që pra të ardhurat tatimore lokale në Velipojë nuk kanë qenë nivelin e duhur, kanë qenë nivelin e duhur kësa i përket seriozitetit punës drejtorisë të ardhunave, por kryesisht tash është punuar tek aktiviteti i licencuar. Aty është baza për të kriju të ardhurat. Në këtë rast drejtoria tatimeve për sa i përket biznesit vogël vepron si agent tatimor i organeve lokale. Kështu që na kena bashkëpunuar këtë drejtim dhe kena kërkuar vazhdimisht ndihmën e drejtorisë tatimeve në lidhje me licencimin kryesisht. Qoftë të stacionet e plazhit në fillim, qoftë edhe te hotelet e palicencuar. Në fakt e njëjta le të themi hedhje topi, nëse quajmë në këtë lloj mënyre me statimeve të bashkisë. Tani jemi direkt, por ka qenë edhe më herët. Prandaj do doja që insertin e dytë të djegim në këto momente është vetëm një hapësirë shumë shkurtër, rreth 60 sekonda, ku drejtori i tatimeve dhe kryebashkiake sigurisht në distancë kanë patur disa polemika. Ka bashkëpunim apo nuk ka bashkëpunim? Programin e punës që kemi përpilua nërmjet tre institucioneve, Bashkia Shkodër, Drejtoria Rajonale Tatimore dhe Drejtoria Policisë. Duke qenë që ai program nuk u firmos asë dhe njëherë nga Bashkia Shkodër, detyrimisht, sa e ishte iniciatoria dhe kryetaria Bashkisë Shkodër për të vënë zbatim, ne ishim mështetje, dy institucionet mështetjet Bashkisë Shkodër. Por Bashkia Shkodër ka ngrit një grup punët tjetër në taks forcen nërmjet jetimit tatimor, policis, krimit ekonomik dhe përgorisë Shkodër. Duke qenë që realisht në është Bashkia Shkodër, kryetarja Bashkis ka ngatru jetimin tatimor me drejtori rajonale tatimore dhe unë nuk e di se si mund të kenë veprua dhe në është mund të jenë edhe ashtu si që thotë kryetarja Bashkisë Shkodër. Por unë duhet të sqaroj që unë nuk jam kanë pjesë e ati aksionit. Për mjet një deklaratë për mediat, Bashkia sqaron se ka dërguar një shkres për bashkëpunim. Kërkesa parë mban date 26 qershor, ku kryebashkiakja Voltana Ademi informon se ka përfunduar procesin e dhënjes për shfrytëzim të hapësirave publike në plazhin e Velipojës. Bashkia Shkodër në këtë kërkesi sqaron drejtorisë së tatimeve se hapësirat publike janë dhënë subjekteve të cilat janë pajisur me nipt nga ana tatim taksave. Po kështu i kërkon drejtorisë së tatimeve që të zhvidojë kontrollën e të gjithë plazhin e për më tepër të mbyllë aktivitetin për çdo që ushtron aktivitet, duke shfrytëzuar plazhin e Velipojës me çadra dhe shazllone. Të njëjtën kërkesë Bashkia Shkodër e dërgon drejt tatim taksave dhe me datë 22 korrik, ku në kërkesë bëhet e ditur se mbetet problem zonja hapësirave publike nga personat e paautorizuar. Dhe bashkia ripërsërit kërkesën e saj që drejtoria tatim taksave të ndërhyjë për anudhimin e veprimtarisë së tyre. Unë do ta falenderoja shumë kryetarin e bashkisë sikur ato lista që thotë kam, që janë të përcaktuar subjekte që janë palicencuar të mi sjellin një orë më parë. Dhe unë do ta informoj për çdo subjekt që ajo do të më sjellin dhe ku merr që unë kam një informacion të tillë nga Bashkia Shkodër. Kjo është fryma e bashkëpunimit. Dhe në çdo moment që asaj t'i kthej përgjigje për gjitha ato subjekte dhe në qoftë se qenorin ashtu siç më sjell Bashkia Shkodër, në moment ato subjekte do konfiskohen.
Në fakt, ishte vetëm një inserti i shkurtur që tregonte atë çfarë ka një marrëdhënie, le të themi, bashkëpunuesi mes bashkisë dhe tatimeve apo jo. Realisht zoti Lera është kryer punën nga ana e tatimeve, ka patur problematika në lidhje me bashkëpunimin me bashkinë shkodër. Fakti që ndron siç tha drejtori Renal aty në intervistë, gjithsesi un po e sqaroj në radhë parë, është vërtet që ka bërë kërkesën bashkia. Ka bërë kërkesë bashkia. Ka bërë kërkesë, ne kemi hartu projektin, ja kemi nisë bashkisë, kuptohet sepse bashkia është nismetare dhe si përpunim, ai projekt nuk është realizu. Pra nuk është për, nuk e thëmë për krede, po gjithsesi nuk është përmenimin tim personal, nuk është përgjësia e drejtorisë tatim takse të Shkodrës. Mas pak kosh, kemi pas një shkres, mos kjo është gabim, marë ku mund të atinë ma mirë, rrët për 11 subjekte, ose 9 ose 11 subjekte, 6 dhone, pale, ne kemi ushtu me njerë kontrol, dhe 7 subjekte ka rezultuar me NIP, nërsa 4 subjekte ne nuk, kur kemi shku, nuk i kemi zjetë një fjallë, i kanë heqë qadrat, për asë prilu si kemi kontrolu, kështë që bashkëpunimi nuk ka mungu, është do të mungojnë, për gjithë si faktet të rëgojnë se në vetëm një shkres kemi pas, një rast kemi pas, që ju kemi përgjegjë, edhe me shkreni kemi përgjegjë. Po kështu dhe kërkes për saj për këtë planit për bashkët, ju kemi përgjegjë. Gjithë si ajo është dhe drejtë e bashkisë, bashkia ka ba me hetimin të atimor, edhe është ma drejtë ta bënte me qenë fillim me hetimin të atimor, sepse hetimin të atimor është edhe organ ma kompetent në luftën ndaj informalitetit. Kemi faktet, tha zoti Lyra. Në fakt, zoti Nuria, çfarë flasin faktet? Kryesisht mbi të ardhurat, mbi bashkëpunimin dhe mbi menaxhimin. Unë mendoj që situata ose problemi që quhet Velipoj ose oferta turistike bashkisë Shkodër që quhet Velipoj ose plazhi Velipoj është një situatë shumë komplekse dhe çështjet e raportit licencë pa licencë, bizneset e licencuar, bizneset pa licencuara, kush e ka fajn është një grinjë të vogël e problematikës madhe. Flasim me shifra. Ka dy kanë dështimin për biznesin e vogël. Kanë dështimin e qeverisës vendore, është krejtë ndryshme nga kanë dështimin e qeverisës qendrore për biznesin e vogël. Reforma që është marrë për biznesin e vogël, që e kthen, që detyrim rajonale të tatimeve, e kthen një agjent tatimor për qeverisën vendore, nuk ka në fakt në qendër të reformës, nuk është rritja të ardhmë të qeverisë vendore, por është shtyrja, rritja e xhiros së biznesit për të shtyrë tek bizneset e mëdha dhe identifikimi i punonjësve dhe rritja e punonjësve të siguruar. Këto dy komponente indirekt sjellin rritjen e numrit të përgjithshëm të bizneseve, por natyrisht nëse ato kalojnë mbi 8 milion, i kalojnë në biznesin e madh dhe natyrisht nuk është tek pjesa që detyria rajonale më lehtë të ardhën dhe ja delegon bashkisë Shkodër duke marrë pjesën e agjentit tatimor. Këtu është që bëhet lojna e shifrave. Të thush që detyria rajonale të thotë drejtori detyrisë rajonale që të më binë listën bashkia Shkodrës është abuzim. Detyria e qeverisë vendore mbi bazën e listës që ka detyria rajonale vendos tarifat vendore të bizneset e licencuar. Për bizneset e pa licencuara, ka një strukturë të drejtorisë rajonale. Tjetër, në qoftë se bashkia ka një listë të tillë që evidenton nëpërmjet agjenteve të vetë të punojësve të vetë në terren, natyrisht mund të mjaftojë, është pjesë e bashkëpunimit mes organit të dekoncentruar dhe qeverisë vendore që nuk është një çudi që ata duhet të bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Por ama, kam vështrimi për këtë lloj takse që ju tash bizneset vogël, është ndryshëm, por ka pas një rezultat pozitiv. 6 muaj më parë, taksa e biznesit vogël në bashkinë Shkodër në Velipoj është realizuar 180%. Dhe dy gjëra ka këtu. O ka planifikuar pak bashkia ose ka punuar shumë një detyrë rajonale. Të të dalin bashkia me njëra tjetër. Unë mendoj që është planifikuar me rezervë, natyrisht edhe lufta për informalitet e ka dhënë si thosh impaktin e vet. Por e kombinuar në Velipoj me ngarkesën fiskale vendore që tregon shifrat e 6 muajit parë, vetëm me 3 taksa bashkia ka realizuar planin e 6 muajit për Velipojen. Taksën e biznesit vogël, taksën e zyrës hapi publike dhe taksën e shezlonave e plazhit tjetër.
Pjesa tjetër është me nivelin 14%, 19%, 22% e tjetër. Do të them këte, që me qenë se unë vëllipoj pra një pjesë mirë të ty në persona që bënë biznesi, kemi lidhje misore, shëqerore, komëshi e tjetër, të cilë ankon që shumë aktyne në rkesës fiskale. Pra, si nga detyrimi rënale, presioni për kaponit të timor, për të rritur gjirot e tjere, tjere, pra, detyrimi për të veshë edhe në rkesat fiskale, tjere, tjere, kanë bërë që një pjesë e tyre po mendojnë, dhe këtë do doja me kolegë me drejtu, se mos me zotin Mema, cili është për pjesën e turizmit edhe që është e lidhë ngurtësisht me zhvillimin ekonomik lokal, ka një program për zhvillimin ekonomik lokal, nga 12 programe, një nga zhvillimi ekonomik lokal, 12 programe buxhetore. Dhe do thoja që çanoll, po zëvendësojnë biznesi qytetarëve të Shkodrës me biznesmen që vinë nga trevat e Kosovës dhe të Maqedonisë. Sepse kostot indirekte, ato që janë ekonomisë aty, pra shpenzimet e mbrëmshme për personat e tjerë tjerë, ata e kanë pothuajse zero se e kthejnë në biznes familjar, vinë me gjithë familjen. Dhe ka një rrezik tjetër. Fitimet i çojnë në vendin e tyre, nuk i kthejnë në Shkodër. Zakonisht ky lloj biznesi, kjo strukturë biznesi të vogël, kur ndo nga një qytetar shkodran, fitimet ai i riciklon ose i fut edhe herë në biznes, në gjirin e bizneset gjatë muajve të tjerë të cilët janë jashtë sezonit. Kjo është një problem i madh që duhet me pa me politika lokale dhe jo vetëm lokale, sepse kjo mund ndodhë në gjithë Shqipërinë edhe nga qeveria qendrore. Duke me tek biznesi i vogël, mësoj se ne do të trajtojmë edhe tema, jo vetëm me biznesi i vogël licencimin, kjo të thosh kjo lloj komunikimi duhet me ekzistuar dhe nuk ka nevojë me bëhet deklarata nga asnjëna pol. Por ti u kok mua betit është që detyria rajonale e tatimeve është linja e parë e luftës kundër informalitetit edhe licencimit të bizneseve. Pjesa tjetër është komplementare, a plotësuese për nevojat e veta. Ndoshta për të kaluar vërtet tek zoti Mema, të paktën për velipojnë, për kryesisht edhe për turizmit, a është planifikuar ndonjë politikë menaxhuese, ndoshta edhe inkurajuese për bizneset? Patjetër. Shangoj e veqë po thote e zoti Nurja, kjo fenomeni i bizneseve me origin nga treva tjera shqiptare, kërësisht nga Kosova dhe Macedonia, është një fenomen që është i përhapë në zonë tjera të plazheve, me sa pak të në djeni në temen në Durrës, ka shumë bizneset e tila. Moshta favorizohet edhe nga një fenomen social, që në këto zona do hanë familjet janë matë maja, dhe bizneset familjare janë më të favorizuara në këtë drejtim të nërsa nërëshë nëllë në zonat tona në Shkodër apo në Durrës, ku familjet janë nërsa më të vogla dhe hapja bizneset familjare nuk është edhe që favorizume pikrish nga ky kondicion social, po themi. Gjithsesi duhet është një sfid që duhet me në ujfi e ma gjatë që mënyrë që t'incentivohen edhe bizneset e Shkodës që t'hapin bizneset pasi si në qo se keni vure një pjesë shumë e mirë, një pjesë shumë e mirë e bizneseve janë pikërish nga këto zona që në fakt bajnë një dalje të keshit nga të rrjedhës parës nga Shqipëria. Gjë që nuk është pozitive, sidomos për zonën tonë. Përsa i përket zonës e velipojës, sigurisht është një nër prioritetet e bashkisë Shkodër, si që thale zoti Laloshi, ka kanë një proces që për ne ka fillu një pak vonë, në fakt në nadzuni pak vonë, sepse vendimi i qytetit ministrave përsa i përket menaxhimit të hapsirave publike, në ardhi pak me voneze, ne ishim ba gati që të aprishim, sepse u dije që do dalit një vendimi tjilë i qytetit ministrave, ishim lajmëruar që në muajnë janar, po në fakt ardhi vetëm me datë 28 maj, është vendimi i Këshillit Ministrave, që përcakton rregulloren se si duhet të menaxhohet hapësira e plazhit, hapësira rërës në plazhin e Velipojës. Sepse ishin shumë dilema, qysh nga stacionet e plazhit, si do t'jenë stacionet e plazhit, normat për ndërtimin e këtyre stacioneve, lejet për shfrytëzimin e tyre, dhe gjithë shka lidhe kryesisht me që është veprimtaria kryesore, kur i thonë plazh është bëhet fjalë gjithnjë për rërën. Dhe pikërisht kjo ishte pak vonë, dhe kështu u shtynë të gjitha proceset në fakt. Moshta dhe përzyrën informacionit turistike, cila po ashtu u hapë në një moment më të vonë që sa do të dëshëroshim. Gjithse si ka kanë një eksperiencë jashtë zakonisht e mirë, një eksperiencë e parë, unë do të vlerësosha pozitive, sigurisht me mangësit e veta dhe
me problematikat e veta, por gjithsesi ka kanë një eksperiencë jashtëzakonisht e mirë, si eksperiencë e parë. Ajo çfarë e cilë është reflektuar të paktën në radhë të qytetarëve ka qenë pikërisht kjo. Pse Velipoja më vonë se asnjë tjetër? Mënyrë simbolike se zoni turistik në Velipoj u hap në fund korrikut, por ka qenë një jetë ligj edhe për duhet thënë edhe për plazhet e tjera, cilët e kanë hapur që në fillim të qershorit, kanë përdorur politika të tjera ndoshta edhe më inkurajuese. Të paktën, duke qenë se përfshim edhe çështjen e qarkut Lezhë, Shëngjini është hapur shumë kohë më parë. Informacionet për përardhjen e turistëve në Shëngjin kanë qenë shumë më herë se sa Velipoja. Si është luajtur, le të themi? Tam deten Velipoja ndoshta më korrigjoni nëse jam gabim, po ka edhe disa specifika krejt veçanta. Domethënë, po ta llogaritsh me bashkitë tjera që zotrojnë zona plazhit, është goxha më lërë kësa qyteti Shkodrës, e para. E dyta, për nga volumi i pushuzve që merë Velipoja, është besoj një ndër plazhët matë ma e Shqipnisë, për e është o Golemin edhe Durësin. Jena përpjek që deri në të njëqet rruga ligjore, deri në, po thona, deri në imëcit e saj matë hola, unë besoj se këto janë shkaqe që na kanë qenë në vonesë për sa i përket fillimit të sezonit turistik. Konkretisht, kur thënë disa gjëra, kemi parë shumë gjëra deri në detaj, në fakt. Cila gjëra janë parë deri në detaj dhe a kanë dhënë impaktin me vonë, dukshëm në Velipoj? Po, unë për shembull mund të them që ne nuk e filloshim sezonin turistik pa u sistemu plazhi Velipojës me sezonin. Diçka që të tjerët nuk e kanë ndjekur. Për shembull, kanë filluar më përpara, pastaj kanë pastaj kanë filluar me energjimin ndoshta të plazhit të Brezit të Radhës. Një bashki nuk besoj se ka pas shansin mos me zbatuar këtë vendimin që doli te Këshilli i Ministrave. Në qoftë se plazhi i Shëngjinit ka filluar pak më përpara, sigurisht që ata shezonat kanë ngan pa ligjshme të vendosur na paraprakisht, mandej çfarë moset ka marrë bashkia për mi sistemu apo me lanë aty ku janë shezonat ekzistuese është problemi i bashkisë Lezh, po mu nuk ma mërë mendja që ata nuk e kanë zbatu këtë vendim. Edhe vendimi ka fillu shumë bërë. Edhe për me zbatuat vendim edhe është një procedurë. Pra një komision i cili vlerëson kërkesat, ka afatet për vlerësimin e kërkesat, gjitha këta është tynë pas taj procesin. Êshtë edhe pak të në gjatë, mërësëm ne kena përdu në bashkë në periudë, pra pak ka pas një plan menagjimit, hartimin e një plan menagjimit, që donë kohën e vetë. Nuk është të mundshme e basot për nesër, pra. Ka pas një plan menagjimi, ka pas një thirrje publike, ka pas një proces të shqyrtimit të procedurave, pastaj ka pas një plan shpërndarje. Kjo është një proces që donë kohën e vetë. Ankesave, mos i marrë procesin, kishte ankesa, prap fillu në shqyrtimi. Pra, shkurtimisht, dhe më thanë, vitin tjetër sigurisht që bashkia i ka të qarta planet që si do të menagjojnë plazhet. Pra, ka plëtsisht eksperiencën e duhur për të realizuar në kohë këtë... Shpresojmë, zëtë Nurja, shëmët njëtën bazë ligjore, shëmët njëtën për pikëmërin, do shtë... Po fillojnë nga fjallia fungët e Markut, duke e ligjiruar ndryshe. Shpresoj që vitin tjetër bashkijat ketë një eksperiencijet e jo këtë që pëtë. Më thanë, eksperiencijat e këti vitit të shërbejnë për ndryshimin e standartë të shërbimeve në përgjithësi dhe natyrisht e fokusuar tek zbatimi rigoros i standartit minimal kombëtar i vendimit të Këshillit Ministrave për menaxhimin e hapësira në plazhe. Unë kam bërë edhe disa prononcime të tjera në lidhje me këtë standard minimal ose me këtë vendim të Këshillit Ministrave 28 maj. Ai është një standard minimal i detyruar për të zbatuar nga bashkitë, nga njësitë vendore bile. Por ligji organik këtë drejtë jep Këshillit Bashkiak. Këshilli Bashkiak në ligjë organik që është ligjë i hierarkisë ligjore direkt mës kushtetutës, është ligjë organik i një institucioni që është qeverisja vendore, që është ka një kapitull kushtetutës që fletë për këte. Dhe këtu, kryetari bashkisë nuk ka hera po që e thënë, a thënë disa herë, por prefektura nuk e ka bëha punën e vetë, në këtë pikë, ka te kalu kompetencët e vetë. Pra, ka marrë vendimin Këshillit Ministrave, dhe ka bëha një vendim të vetën, dhe ka këthy në regulore. Regulorët për menagjimin e hapsira publike i miraton Këshilli Bashkiak në bas lidit 139-2015 në njënit 54.k. Nuk kanë galuar në Këshilli Bashkiak? Fare. As kjo regulore, as regulore hapsira publike, as regulore parkinge. Tri regulore
që janë akte normativ. Unë bëtë kisha kënë biznesmen, unë nuk du isha bim inspektorëve të bashkisë. Gjo thonë, jo, mjetë vendimi këshitë bashkijak, që qitë ligjin, mjetë vendimi këshitë bashkijak, vendimi kryetarës, kryetarja duhet me zbatu vendimin, jo me zjetë vendimin vetë. E kam kërku disa herë, ka një tendencë për me aneshkalu këshitë. Unë e koptoj raportin e administratës me në bisedat që thonë për jo kapacitet e këshitë, por nuk e kena ndorë në atë, as kapacitetin, as mënyrën se ti diskutohet, as si votohet, nëse kena ndorë, kanë qytetarët. Ata kanë ndërtu këtë institucion që quhet Këshilli Bashkiak Shkodër, dhe vendimet e tij janë të detyrueshme mos zbatu brenda njësisë administrative. Mirë keq, ta vlerësojnë qytetarët herën tjetër, të ndryshojnë njerëzit, forcat politike, të krijojnë ekuilibra të tjera. Kështu funksionon demokracia. Megjithatë, duke u kthyer tek ajo, pavarësisht se vonë, me falni po, unë besoj se, unë jam kritik, natyrisht, jam kritik. Por unë besoj që jam më pak dëmsjell se ata që nuk flasin hiç. Nuk ka shpejtim rasti i parë që është vonesë. Vonesë buxheti, vonesë rregulloria, vonesë hapja sezonit, vonesë dita e liçenit, vonesë ka pas. Unë e kuptoj një pjesë vonesë sepse ishte viti i parë, ishte viti i parë i mandatit pra. Ishte viti i parë. Po me gjitha të, u bënë si shumë. Tjetër, mendoj që zbatimi i këti vendimi këshillit ministra si standart minimal i detyrueshëm, ka pas problemet e veta pasi. Edhe qytetarët e di, nuk po them një gjatë që se ka thënë askush, hapsirat boshe që me vendimi këshillit ministra ishte 20%, nuk kanë ekzistu. Pra, i takotit të smurt që kishin shpijat e veta ose kishin zonë shpijat në qenër të velipojës, të mërëshin rrugën, shkoshin dikur në cep, ati ku ishte hapsira boshe. Këtë në kërë ka thënë vendimi këshillit ministra. Pra në qo se ti jep një person 100 metra, a i duhet që vëzëve 80 dhe 20 duhet i lënë bosh. Vertikalisht, jo më rrata. Këtë pik, ka pas 6 sekunde shërësi për me administruar bashkia. Shpresoj që i vitin tjetë të administruar, po këm duhet i ka dalë jashtë kontrolit komplet. Tjetër, mendoj që hapsira publike nuk janë vetë hapsira plashet. Janë hapsira tjera publike. Pra, ose janë parkingjet e terminaleve të mjetën. Në ka pas, bëndë që ka vend për mua regullu vitin që i vjetë. Përsa e për këtë vendosin shërbimit e pastrimit, ka kënë ma mirë se sa hen tje, për nuk ka kënë ashtu si që do dolem të kishim, dhe duke referuar një kontrolit, një material, një raportit kontrolit shtetit, dhe do ditit, që lënë detyra për kontrolit që ka ba 2013-2015 në bashkinë, në komunën e Velipojës, flitet për rrëth 500 kazanat e paguar që në vitin 2013, ku janë livru vetëm 140 ose 150 për e tyre, dhe i lënë detyrë bashkis që në ditet e arshme, në 2016 pra, të livruon e 360 kazanat tja. Që nuk i kam këtë informacion, a i kanë livru, apo nuk i kanë livru kompania, këtë do adit Zotit Aloshi, por, po të ezesh atë materialin e kontrolit shtetit, ka jashtë zukonisht detyra për bashkinë Shkodër për me vunë vend cenimin e ligjit edhe të standarteve publike në ish komunë e Velipojës ose në njësinë administrative e Velipojës. Dhe mu nuk më duket se Zoti Laloshi, pa mërësisë unë kam shumë respekt për seriozitetin e ti, me struktura që ka, me mështetet që ka, ose me mënyrës e si funksionën këj mekanizim vendorë, atje ose kja njësinë administrative, mund me e kry ashtu si shduhet. Po të shikoni, materialet e bashkisë, grëpon bashkia Shkodër, njësia administrative e Velipojë dhe njësitë e tjera, që do të thotë e vend Velipojën veç mos për njësitë e tjera, sepse është një operator, është një gjenerator ekonomik, dhe unë thëmë që paktin kam lexuar diçka për sa i përket zhvillimit ekonomik lokal, unë thëmë që Shkodra do të ketë shpëtimin, ose jo, në mënyrën se si do funksionojnë Velipoja. Dhe në këtë pikë, duhet mu pa mërë seriozitet. Nuk mund mu me të tepru koha mu marrë në Velipojë. Velipojë dhe një seriozitet jashtë zakonshëm ka gjithë strukturat e bashkisë. Tjetër, Velipojë duhet me pas një struktur njësi administrative të fuqishme, jo me 7-8 vetëm e 9 vetëm e 6 vetë. Nuk mund mu gjeneru ide as kontrol teritorit, kur ka 60.000 pusush, 70.000 pusush, me ato dhe të tjerë që vinë
nga njësi tjera administrative për të ardhën nim si inspektor të cilët në disa raste I kam taku dhe kanë kenë as me harta, as me lista biznesës sepse shkishin ku I mërshin, pa ka shumë. Pra, ka nevoj për mu pa me analizë që me gjerë mësime. Sepse, ju thash edhe herë, Velipojët dhe një seriozitet jashtë zakonshëm. Dhe në qose Velipojët duhet këtë seriozitet nga bashkia Shkodrës në përgjithësi, duhet merët në konsiderat nga këshilli bashkiak, për me nërtu institucionin atje, sepse institucionin dhe shërbimin nërtu në këshilli, natyrisht me propozimit e bashkis, ose me propozimit e veç këshilli të ligje, atëherë edhe zona mes qytetit Shkodrës dhe Velipojës do të gjenerojnë ekonomi. Zotin nuk ka zgjidhje tjetër. Pse mendoni që është evituar që ishte e këshillit bashkiak? Nuk e di. Unë besoj, unë du ta ta besoj që është anashkaluar, është bypass nga ngutja. Unë du ta besoj këtë që është nga ngutja. Unë nuk du të besoj diçka tjetër. Unë e kam thënë publikisht disa herë dhe kryetuari më ka thënë në mbledhje në Mazgabov në gusht që do t'ja përgjigje me shkrim për sa I përket këtyre gjërave në shtator, nuk isha shpresoj se ta kem ditë. Nuk ka çështja e duune, çështja është edhe në ligj. Unë e citoj ligjin sepse jam një nga hartuesit e ligjit. Edhe e njoh mirë atë punë. Dhe natyrisht nëse ti e bën pa ligj, gjen dikush që e shkel në kam nga I vendim, edhe e cënon në gjykatë administrative dhe ta hedh në tokë komplet. Çështja e hapësirave publike në fakt ka qenë ajo për cilën ndoshta janë ankuar më së shumti banorët pushuesit në Velipoj, ashtu sikurse kanë përmendur edhe pastrimin si pjesë e përmirësuar. Realisht ku është ndeshur Bashkia Shkodër me cili ka qenë problemi që është ndeshur për mos menaxhimin e hapësirave publike? Para se të përgjigjem kësaj pyetje, është më dal prapë të diskutimit që bani zoti Nura. Është vërtet që kontrolli në altë shtetit ka lanë për ish komunën Velipoj, rekomandime pra për bashkinë Shkodër, lidhe me kontrollin që I ka bë ish komunës Velipoj. Edhe ka lanë shumë probleme, kuptohet, për prona, për çdo gjë tjetër, që nuk është rasti këtu të përmendim, por sa I përket pastrimit, janë të vërteta gjitha ata që thotë zoti Nura, kompania ka pasur për të sjellë rreth 360 kontenierë të tjerë për pastrimin. Plus, kontrata nuk ka pas një person për ta monitoruar. Kjo ka kanë edhe defekti asaj kontrate. Ne me një herë kemi zbatuar të dy rekomandimet e kontrolit shtetit, pra kemi vendosur një person të veçantë për ta monitoru kontratën dhe kjo u reflektu dhe të pastrimi Velipojës. Përveç kësaj, të gjithë kontenjerët kanë ardhë që në muajnë maj. Të gjithë. Edhe kjo në la përparësi që në zonën e Velipojës, në qose e keni vure, në zonën e plajit, janë shtu në nërë të njeshme kontenjerët. Pra, duhet dini që në muajnë gusht në zonën e plazhit, vetëm zonën e plazhit, pastrohen dhe 40 ton metje në ditë, metje urbane. Pra, është një sasi mjaft e madhe. Kjo do në dhe frekuencat e vetat, të gjitha këto janë monitoru, jo vetëm nga monitoru, si që ka keni caktu me ligjë, por edhe personalisht nga unë si administrator. Dhe më thanë, dita punë se jona, ka fillu në 6 natës, e ka marru në 12 darkës. Vazhdimisht, pra probleme kërësor ka kënë pastrimi. Jam shumë I knaqur që pastrimi ka kënë moj mirë, nuk jam plëtsisht I knaqur, Velipoja ka dhe problemet tjera për të duk një vend I pastër, do në dhe një infrastruktur, pra infrastruktura në Velipoj nuk është ajo që duhet, këtë kryon edhe idejnë e po pastërti, sa do që të pastërse atë vend, pra duhen shtru rrugt e me rrë dhe me rrë. Nuk me pëlqen fort të flasë që kemi të rashigu, gjithë se si jam I dytërum të them. Ne të rashigum një Velipoj të ardhë nga një si I thoi nga një zgjedhje elektorale që nuk më nëgju një vit për para mirë, kemi gjetë kablë tensionit të vjellura, kemi gjetur shatrivana të prishur, kemi gjetur stola lëlishtes të prishur, kena gjetë katër banjat publike, të gjitha aksesuar të damtum, dyrë të thyme, nuk po më kujtojnë të gjitha për momentin, por kena gjetë një situatë jëtë mirë në zonën e Velipojës. Shumë shpeti kemi riparuar këto. Për këtë duhe dhe të falenderoj biznesin vendas, i cili në shumë raste na përgjigjë, se noshta menaxhimi I fondeve të bashkisë, dënë tenderimin e tenderimet si që dini ju zxasin nështa e filon në qeshore, mund të marojnë ngusht. Pra ka pas raste që biznesi
na kanë ndihmuar vullnetarisht në vendosjen e aksesorëve në banjo ose pra mendimet e tyre financiare. Atëherë pyetja se shkoi pak gjatë. Ishim nisur për diskutuar pikërisht për hapësirat publike. Tham bashkëshkollës kush me të cilat problematika është ndeshur. Hapësirat publike janë përcaktuar gjithashtu mos vendimit të Qytetit ministrave. Pra të gjitha janë përcaktuar në hartë, nuk mund të them se janë respektuar. Për këtë, i kemi kërkuar posaçërisht ndihmën e hetimit tatimor, jo vetëm për këtë, por edhe për në ndonjë zaptim të mundshëm. Jo të gjitha hapësirat e plazhit që ne kemi caktuar për të ulën me qira privatit, jo të gjitha janë paguar, këtë mund ta them. Dhe për gjitha këto hapësira të zhaptuara, por edhe hapësirat publike të zhaptuara, kemi kërkuar ndihmën e institucioneve që kanë për detyrë me ligj për të licencuar subjektet. Pra ne nuk e kemi atë kompetencë që për shembull kur ndodhemi përballë një aktiviteti të pa licencuar, ne nuk kemi drejtën e konfiskimit, fjalëve. Atë ka agjenti unë tatimor që janë drejtoria rajonale e tatimeve dhe hetimit tatimor. Për këtë jemi drejtuar pikërisht organeve që e kanë për detyrë për ta realizuar këtë detyrë. Janë bërë përpjekje, nuk mund të them se janë bërë përpjekje, janë bërë aksionet përbashkëta. Mund të them se hapësinat publike kanë shumë më mirë se një vit përpara. Pra, ke pas hapësina publike, nuk po them qendër, por në skaje të plazhit ka pas hapësina të bollshme publike në dy skaje, qoftë Ada, qoftë Viluni. Në një moment folë për atyre cilët një pjesë pak, në që është dhënë hapësira publike, por nuk e kanë paguar. Ka patur tek vendimet e kriteret që është përcaktuar për dhënë hapësira publike që deri në cilën afat duhen paguar? Ja, t'ju korrigjoj pak. Nuk është dhënë asnjë hapësinë publike pa paguar. Ne kemi kërkuar para pagim për të lidhur një kontratë me bashkinë shkollore. Është respektuar? Është respektuar për gjitha rastet që ne kemi lidhur marrëveshje pra për kontratë. Po, janë respektuar të gjitha detyrat ato cilat kanë patur sepse mendoj paktën unë di që ka patur edhe detyra të tjera nga të cilët kanë marrë hapësirë publike që nuk janë respektuar, siç mund të jetë kulla vrojtimit apo edhe shumë. Po. Sigurisht në vendimin e Këshillit të Ministrave ka pasur edhe disa kritere, siç kanë qenë vendosja kullave të vrojtimit, vendosja e dusheve, ndoshta edhe banjove publike. Gjithsesi në shumë raste ka qenë e pamundur me ata hapësina që kemi lanë ne, që për çdo 500 metra katror të bëhet një banjo publike. Është pak e vështirë zbatimi këtyre kritereve, gjithsesi ne i kemi përcaktuar gjitha në kontratën e bashkisë, edhe kontrolli për zbatimin e kritereve ban agjencia Bregdetit tashmë. Pra ajo ka qenë monitorusja e këtyre kontratave. Po zoti më. Jo vetëm po moshta domethënë në atë vendimin e Këshillit të Ministrave a dashme pas edhe një po themi analizë ekonomike rast për rast sipas specifikave të plazhit. Pse them këtë? Sepse po të bëjmë një analizë ekonomike të ardhurave që kanë operatorët e biznesit në zonën e hapësirës plazhit. Mund të themi se vetëm në zonën e qendrës ne kemi bënë një farm damit, pra ajo zona A, zona qendrore, vetëm ajo mund të ketë një interes për të jo interes, po që mund t'ja lejon vetë për të kryer investimet e tilla. Për shembull, flas për një kullë rojet apo për banjë publike apo diçka tjetër. Ndërsa pjesa tjetër, un mund të them që shfrytëzon vetëm shumë pak nga kapaciteti që ka dhe ndoshta të nivelit i tarifave dhe i taksave që ka paguar, ka qenë një lartë që si nuk i ka leju edhe me banë, ndoshta investimet e tila. Sepse vetëm për taks të shfrytëzimit të hapësirës publike ka kanë rreth 378.000 lekë të reja. 140 lekë metër katror në muaj. Besoj se të moshtat bëqifet edhe kjo para se të kërkojmë për atë investimet e tila. Të kuptoj. Një pikë, le themi ndër kriteret që ato duhet kishin zbatuar është që qira marrësi thotë nuk ka të drejtë të japë me nën qira hapësirën e plazhit të marrë me qira sipas kontratës. Në fakt, por të mos ta thënë kështu, le të themi pa përdorur emra apo le të themi subjekte të caktuar, por ka patur subjekte të cilët i kanë dhënë dhe stërdhën. Zoti Nuria, në këtë rast çfarë parashikon ligji? Unë kur kam shkuar me marr atë shezlonin për vete se kam pyetur, "A ke licencën tonë?" Ata ka dhënë kusht tjetër.
por natyrisht ashtu që e dini ju, ashtu e di edhe unë që ka pas dhënje dorë pas dore. Natyrisht kjo është shumë e vështirë besoj që ta gjenë institucione qoftë lokale qoftë qendrore. Por do doja nëse më lejoni për me nxjerr bisedën në kuptimin e kësaj që Velipojna është shumë komplekse. Kur themi Velipojnë, po analizojmë rënën. Rënë ka dhënë Zoti dhe nuk ka askush nuk ka dorë për me rregulluar punën e. Bile edhe ato që edhe me dhënë të papastrume, ato që e kanë marrë, ta thonë faleminderit, e fshin për ditët, nuk e fshin një herë në muaj, as nuk ka nevojë për aksion bashkiak në prill për me e pastru. Ata fshin për ditë. Ajo që duhet të thonë është që Velipojës i kanë mungu shumë gjëra, ë? Në standardin tim, në standardin e kujt tjetër, është arrir, është një kryevepër, apo jo? Në standardin tim, për shembull, fillojmë që të shërbimi shëndetësor. Një ambient me një krevat, shërbimi shëndetësor për 60.000 banorë, ku potencialisht nga virozat, nga infeksionet, nga helmimet, nga atyre etj, si thosh, probabiliteti është shumë i madh se sa për një ose dy persona. E dyta, dhe kjo, besoj që bashkia duhet me pas në evidencë ose edhe administratori i njësisë në Velipojë. E dyta, ka nevojë për terminalin e mjeteve të transportit. Aty bëhet një konfuzion, me ato mjete 8 plus 1 e më thërë taqë, dhe besoj që do t'ishte ullës që në vitit tjera të ketë edhe një linjë interurbane për nga Shkodra në Velipojë për gjatë periudhës vjetë. Tjetër ajo që i përmendimin tepi ka mungur kontrolli i zhurmave Velipojës. Janë mjaftu vetëm orarin, por ligji për kontrollin e zhurmave nuk ka lidhje me orarin, ka lidhje me lartësinë decibel të zërit në ambientet publike. Ka qenë një çmenduri e vërtet, duke shfrytzuar dhe boshllëkun e aktiviteteve kulturore të bashkisë, e cila për hiç vërtet s'ka pas pothuajse fare. Ka pas një koncert maratona këngës, siç e kanë quajtur qytetarët, me 20 korrik, një produksion i klanit ku di se kujt tjetër më thet tash. Edhe me qenë sa Zoti Mema këtu, do të them që po ta shikosh projektin, buxhetin e 2016 të aktivitetet, pra mas gabuam është programi 11 që i ka lidhe me aktivitetet dhe me turizmin. Një zonë e tjilë turistike me 60.000 banorë, ne du të silë në mënyrë të tjilë si pritësa, si zotë shpijet që ata të vinë prapë. Ne nuk duhet presim që aty të jetë struktura e turistëve, aty të jenë njerëz që nuk shkojnë në ulqin sepse është i fjemë ashtaj, njerëz që vinë aty mendajt me miqe me shok sepse janë emigranta dhe kanë qefë mendajt me shok të ty në të fminis, pra ne vëzjedhën Velipojë, ose njerëz që për hirtë kostove nuk shkojnë në plajët e tjera. Ne duhet sjellim një ofertë e tillë që ata duhet kënë dëshirë sepse fundit, çdo darë ka diçka. Gjatë kësaj periudhe, çuditërisht, në Gusht për shembull, ka pas tre aktivitete kulturore në qytet. Një të Osokuka, një të sheshin Anë Tereza, një të rrugica, rruga Gjeodolit e tjerë, dhe asnjë nuk ka pas në Velipojë. Në Velipojë hapet zyra turizmit me një mëdhet gusht. Se ke informuar me një mëdhet gusht, nuk e di, po unë di se duhet me pas zyra turizmit në Shkodër që ti informuar për Velipojën, për Razmen, për kudion Thethin, për kudion vendet e tjera, për Vermoshën, në kudisës. Në Shkodër është e mbyllur, hapet e tje, mbas një zhurmë që bëhet në rrjetet sociale. Po në fakt nuk ishte vendosur ndryshe, sepse ne kishim planifikuar të tillë. Pse kishim planifikuar? Sepse po çiko shifrat e buxhetit, i kam marrë këtu, kam dhënë edhe herë. Në programin për sport kultur, që është vetëm 6.3% me gjitha shpenzimet e tjera, për Velipojën ka vetëm 300 mijë lekë. Dakor? Sport kultur 300 mijë lekë dispozicion. Ka pas një program tjetër, 1 milion lektreja që është dhënë për aktivitetin, pra këtë maraton e këngës, por po e vëmë dije që në qytetet tjera ka pas kosto të tjera. Do të shpoj thëmë qytetet tjera që janë 61, gjithse, po në qytetin e Firit, mund të pyt një kolegë të në qytetin e Firit, sa ka kushtu aty në kjo aktivitet. Tjetër, përse për këtë programit, ky është programi 12, programi 11, kultura dhe kreacioni, që besoj se jeni përgjigjës direkt. Nuk ka pas asnjë aktivitet për Velipojën. Ja, ajo ka zyrën veti. Ka zyrën veti, është bashkia. Unë do doje që të... Okej, takor. Ju, për shembull, ju bëhet shumë mirë që dhatë mendime që vendimi i Këshillit të Ministrave duhet të ndryshojë 1, 2, 3, 4. Të lutem, jepni mendim që duhet të ndryshojë në bashki.
Do han zonë juaj nuk shën më shumë se sa Beltoja që është mos e vazhdon bashkia e Vaudensit. Tjetër është janë bën 17 aktivitete në këtë program 11, asnjë për Velipoj. 17 aktivitete ka, megjithëse 11.6 milion lekë, pra 660 milion lekë, asnjë për Velipoj. Besoj se të zhvillimi ekonomik është programi 6 i bashkisë. Programi 6, zhvillimi ekonomik të zhvillimi turizmit, ka vetëm 5 milion lekë. Po si mund na këtë ofertën që bashkia me të drejtë e klasifikon Shkodrën, Velipojn dhe të tjerat, me kaq pak lekë për me bëhet atraktive. Nuk mjafton sot për qytetarin që me pas vetëm rënë edhe ujë. Nuk mjafton. Duhet që me pas një ofertë shumë më dinamike. Të gjitha aktivitetet nuk ka kanë çudi për me shku atje, sepse edhe shkodranët janë të bindur se në qoftë se Velipoja do punojnë më pak vitin që vjen, do të jenë më keq. Shtatarët tonë do mjellin më pak, do të kenë më pak shitje për produktet e tyre bujqësore. Më thënë janë të lidhura, ka qenë i fatimoll për Shkodrën që ku rikompozu bashkia, Velipoja ishte u bëm kalim me Shkodrën sepse ka pas edhe tendencë për me kalu me Vaudensin për shembull, është luftuar shumë. Megjithatë, të gjitha këto them që kjo analizë se çfarë është bërë mirë dhe çfarë nuk është bërë mirë, është një program, është një vërtet një program që fillon që tashti, sepse tashti duhet të përgatiten termat financiar e buxhetor për vitin 2017. Meqense po flasim për buxhetin, se zoti Laloshi në një nga kërkesat që jep kontrolli i shtetit ose një rekomandimet, thotë të miratojnë, thotë nuk ka miratuar planet buxhetore fatmesme, thotë Velipoja. Po unë nuk di se ju keni miratuar një plan buxhetor fatmesëm aktualisht për 2017-2018. Domethënë që në qoftë nuk është rregulluar ky rekomandim i KLSH-s, nuk është marrë në parasysh nga struktura aktuale. Unë e di se ka nevojë për punë shumë. Por ama është detyrë juaj që me 930 vetë që ka Bashkia Shkodër më total. Një pjesë e tyre e konsiderueshme duhet u alokuar në Velipoj. Kena probleme me regjistrin e pronave. Të ardhët nga pronat, qofshë ato në plajë, qofshë edhe në fshatë atjera, janë minimale. Por ama, ju siguroj, që në vitin 2017, do kena fonde nga qeveria, ma pak se 2016, sepse në termat e buxhetore fatmesin qeverisë, do t'kesh akoma ma pak, sepse pretendohet që ti do të marrësh pronën, taksën e pronës. Kur kalet taksa e hapsisë publiku, bëhet tarif, ju rrit ardhënat, në drejt, sepse ju dhe dorë, këshidhë bashkjak për me rrit tarifin sa dojnë. Por ama kjo ka kriju dhe të që ju diskutu me parë për nërshimin e fizionomisë biznesit nga një biznes qytetar Shkodran ose Venali aty në një biznes familjar të ardhur nga trevat e tjera shqiptare. Nuk ka dominuese. Nuk thash se dominuese, po ka fillu. Ka fillu. Ka fillu dhe unë nuk mendoj se na duhet të prit kur të na mbulojnë komplet. Në qoftë se është një këtë tendencë që njerëzit tonë thonë që me këtë ngarkesë fiskale është e pamundur me mbajtje biznesit në Velipoj, sepse janë qerat e dyqaneve të tjera të tjera. Atë është një silan alarmi që duhet me pa zyra zhvillimit ekonomik për shembull ose në atë programi duhet me pa incentiva, me bë më interesante Velipojën krahasim me plazhet tjera. Konkurenca është shumë e fortë nga Shnjini dhe nga Ulqini, kështu që na duhet të ndërtuam ato instrumenta tonë zhvillimore, apo jo. A ka patur një zot veçantë, ka patur një fond posaçërisht? Po. Falë, mund diçka. Domethënë ne nuk mund pretendojmë që Velipoja arrin standardet më të larta. Por mund të themi pa dyshim që Velipoja ka pas ndryshimet të njëshme pozitive. E krahasoni prapë me vitin 2015 që ka kënë... Po tjetër, me mund të bëllë e krahasoni 3 vitet, 4 vitet e më pashme. Unë mund të them që Velipoja ka pas 4 aktivitet e kulturore. Vitin që... Sa? 4 aktivitet e kulturore. Cilët janë? Maratona Kangë, si që përmend ju. Pa, thashtë. Ka pas koncert festiv me datë 4 gusht. Ka pas koncert të bashkisë Shkodër me gjithë ju i së nën me talentet e reja të shkollës Frank Jakova, koncert në Dark. Me zyrën e informimit Europian. Me zyrën informimit Europian, mund të informoheni. Mm-hmm. Ka pas kampionat beach volley. Apo ja zëti Margu? Oh, ka pas të tri fushë sportive vendosur në Vilu. Ja, mund duke që është harë në numërin 4, po... Gjiko, ati që është unë referova programit, sepse... Mirë, me terma... Unë referova programit... Me terma financiare në është e janë... Jo, me terma financiare... Dhe shoja shumë për Velipojën... Me terma financiare është kjo... Nuk i tja keni ledzu raportin, se manë që e kësidot bashkë... Jo, janë të përmadhu në këto... Jo, qështë, me terma financiare planifikus është kjo...
Raporti ka qenë i 6 muajorit parë. 6 muajorit parë, okay. Ju thatë që Velipoja është marrë vetëm me procedura në fund, fund qeshorit. Apo jo? Okay. Tash i 6 muajorit dytë nuk keni prur raport. Unë e di se keni full aktivitete, por aty ka kënë gongo 30 qeshorë. Ju keni fut aktivitetet korregushit, se për ndryshe kishte dalë korregushit. Kishte dalë sesisë, se ka dalë. Po ke fut atë material, ke fut atë raporti. Ke fut, ka kanë përpara raporti, përpara korregushit, apo jo? Patjetër, besoj, besoj nuk janë pasur u këta. Ajo është atëritu, atëritu në gusht, atëritu si thosh në fund gusht. Ne po, nuk e di se as bën ndonjëherë aktivitet kulturore sportiv nga komuna, përveç se klubi Ada që cili vazhdon të funksionojë edhe sot. Jo, ndonjë problem edhe diçka tjetër. Ka përmirësime të njëjta me siguri. Apo ja, zoti Nurja? Po, ko. Në plajsh, ti nuk shef ma motorra ujë që t'vinë dherë të aty ku lahen fëmija, si që janë lavit dhe tjera. Apo ja, që mi diska që unë përmëndimi tem një avantajë i malë dhe një... Ka përmirësimet e tjera në u përmënd, në shërbime publike përsa i përket pastrimit, u përmënd nuk kam që ishte i masë, përsi ushtu në shtu ka zonët frekuenca mbladhjes. Ka kanë njëshme edhe për qytetarin. Po, frekuenca mbladhjes, kam në to... Ju keni standardin duhet dhe unë nuk e di. Për shembull, një rregullore plazhe, një rregullore plazhe. Ju jeni detyruar me pas një rregullore plazhe. Ka rregullore plazhe? Jena mjaftu me atë rregulloren me vendimin e Këshillit të Ministrave, e cila nuk i përfshin gjitha aktivitetet, kuptohet. Përfshin zonën. Ju duhet bënë rregullore plazhe, zonën ranore. Ajo është më njëshme për sa i përket këtij. Pjesa tjetër monitorohet me pastrim, pjesa tjetër monitorohet me siguri, me rrallë, me bashkëpunim me institucioneve. Gjithsesi, ja, unë ju thash, duhet i rregulluar. Ne nuk duhet mjaftohemi me pa plazhin vetëm rëna. Është gabim i madh me pa vetëm rëna. Është pjesa tjetër. Dhe rregullore plazhit e ke detyrë nga KLSH-ja që duhet të kesh një rregullore plazhi. Duhet ta bash. I thet bashkisë mbrenda 2016. Tash 2016 kaloi, shpresojmë 2017. Por do të thoja, ju e keni pa vetëm sy skeptik Velipojën ku keni planifikuar financat. Pse? Ju keni planifikuar 71 milion. Të ardhëna për 2016, një kohë që plani 2015 ka kënë 77. E realizimi? Më po flasë për plani. Realizimi 150 milion. Realizimi është tjetër temë, sepse unë, kur e keni planifikuar, ju kam pasë planifikuar nga rezervë. Jo, bi dakord të mund që Velipoja ka mundësi të mlajë financiarë. Shumë atëpë. Shumë atëpë. Ju keni 10 taksa dhe tarifa të cilët janë 12-14% dhe ju nuk mund të bani me strukturën e njëzve që kenë. Unë them, aji që po thonë, nuk them thjesht, është pak, po them për të me kenë shumë, du që njësia administrative Velipoj, du të njëjaj vërtet një mini bashkije. Dhe investimi Velipoj kanë kenë afërt zerës. Kura ba investimi, kura ba budgeti, ato ditë vdiq një vajzë një qenët e. Në një rrugë që kalën në mes një qenët banume, që shkojnë 60.000 vetë, një pjesë e mirë e ty në shkojnë për ditë. Rritet probabilitet që me pas aksidente dhe para 2 mujsh në dhe një aksident tjetër një qendrë të Velipojës. Dhe unë me nëjë që aty ka nevoj, po si ka mundësi njësi administrative ka që madhe, ka që fuqishme, jep 120 dhe 130 mil lek për frym në vit, një ko që njësi tjerë japë 20, 25, 15, Shkoda ka 36 për frym. Pra, unë t'jap të hirë ma tepër dhe marë 0, nuk ka mundësi me në kështu. Sepse janë të lidhuna edhe me mirëkenin e vetë qytetit Shkodrës. Pra, çdo investimi hedhur atje është në fakt investimi i kthyer në Shkodrë. Dhe këto janë elementa që karakterizojnë vëmendjen e një institucioni publik për një zonë. Financat, planet, investimet, rregulloret. Këto po kërkojnë që në vitin tjetër normalisht duhet më kenë. Doan në Këshillin Bashkiak ne diskutojmë, flasim, por aty nuk kërkohet diskutime, as nuk kërkohet Këshilli, aty kërkohet a jetë dakord, asje dakord, kërkot një vot, mundës ishme marru 5 minuta, më ledhja. Rajmë vendinje, por, ama, e keqja, ose ajo ekonomia, e jonë është ekonomia gjithë Shkodranëve, ekonomia gjithë qytetarëve, dhe është shumë e vështirë në këto kohë, që ka kriza disa planshe, që ti me këtë resurs, mos me gjeneru shumë atje, zutë më këta që i të rirë për atër që, dhe për me gjeneru më atje për ekonomi, sepse kene zotin Lera, këto e cili ka një pjesh shumë e vogële problematikës e Velipojës. Është informaliteti i cili na jep ne më pak mundësi, sepse Velipoja për shembull ka 480 biznese të identifikuara. Po a janë 480? Mos e na diferenca mes informales e formales. A që është informal, po një konkurrencë pa ndërshme etj. Janë 1 milion faktor që lidhen.
Dhe këtu ka nevojë për një diskutim, ka nevojë për një platformë qytetare, ndoshta ekstra bashkiake dhe ekstra këshillit, me dalë me disa propozime konkrete. Ne do të bëjmë planin e zhvillimit. Dhe natyrisht aty janë trajtuar një pjesë, janë adresuar një pjesë e problemeve, të cilët unë po diskutoj, po ka nevojë më pa dhe më mikro, sepse ai plani është diçka më e përgjithshme, afatgjatë 30 vjeçar, ku di se çka. Po, du të mu pa, ma me kështu. Problematika që shprehi Zoti Nuria, kuptohet që nuk është e gjitha pjesë administratorit, kuptohet. Yeah, unë më nbi dakord me disa prej tyne, por është qeshtje vendimaret, është qeshtje tjetër. Du mu këthy prap të problematikat që ka Veliboja, ose du me ba një krasin me vitet tjera. Po ja fillojmë të armunat. Për jashtë një vit që komuna e Velipojës ka marrë 7 milion lekë të reja, pjesa tjetër ka kënë 935 milion. Pra, flas për tatimet e 20 viteve të fundit, që latë unë i kam të identifiku me të shumë. 75 milion për itet, më shku viti i pari i qeverisës bashkë. 2013 më zgabohëm ka kënë është. 2013, ka mundësi viti i pari i qeverisë komunarit bashku i ka. Pastaj ka pas prap, o 2013 ka viti parë, viti dytë. Pjesa tjetër ka kënë prap një rranje kurbet, deri në që ka shku 150 milion vitin e fundit. Sa i përket qanë është nëcore, ne nuk kina gjetë qanë është nëcore. Ne kemi hapë qanë është nëcore. Kina rrë dakord me drejtorinë e shtetit publik, edhe jam jashtë zakonisht i knaqën me atë qanë është nëcore. Janë tri loma, nuk është një krevat. Janë tri loma, nuk e di a keni pa me kujdes. Janë tri loma në marë që të evatë. Ka qenë qenë shtetësore, vite për para ka qenë të rruga Fishta në karën e majtë. Ne nuk e kena gjetë, nuk e kena gjetë 2015. Ashtë komplet e rënume. Pra, i kemi hapë atë ambjent që ne e kena pasë për zyre administrative. Për para është përdorë për zyre administrative. Dy katët, në kena lëshu katin e para. Ku i thu 2015? Në gushtë? Po. Kushti ka përfundu, atë e kanë rënu, atë e kanë kryu punë. Kam frikë nëse në 2014 nuk ka kënë, se shana shtetësore. Atëherë, kanë kënë 1.5 krevate shërbimit. Për herë parë në plazhin e Velipojës janë vendosur rojat në kullat e vërejtimit. Nuk ashtë se s'ka kulla vërejtimit në Velipojë. Ka ma të e përse në gjdo plazh tjetër mos gabohet. Nuk e di sa ka në shëngjit, po ka ma pak. Janë 5 kulla vërejtimit me 5 rojat që kemi vendosë ne. Në bashkëpunim me policinë e shtetit, me policinë kofitare, është ba, edhe me qanën shnecore, është ba e mujton shpetimi i 18 jetëve. Pra ka pas 18 raste të rëzikimit për mytje. 5 janë trajtu nga spitali i Shkodrës, në gjendje të për të anë, por të, është hera parë që nuk ka humje jetët në plazhin e Velipojës, është sukses. Besoj se edhe i këty në rojeve të plazhit, cilët kanë njoftu në kohë, nuk po thamë se kanë kene rojet specializume. Nuk kanë kënë notar, por ama kanë lajmëru shpet. Që u s'ka finë e kufinit për në ndërhymi. S'kanë kënë notar, por kanë po alergë. Gjithë si është, për mua është risi. Nuk e ka pas asë një prej plazheve të Republikës. Oke, okay. Zotimi ma zyre turistike erdi në muajnë gusht. Pse kjo vënes, edhe në hapin e zyres turistike? Ashtu si çdo gjë, unë u përmend edhe çështë të emisionit. Domethënë për ajo ka filluar funksionin faktikisht me datë 7, edhe përrimi për arsye të kohës keqe, sepse pikërisht ato ditë ka kanë kohë jashtëzakonisht keqe, përrimi është bërë me datë 11. Unë i përmend edhe më përpara arsyet, u shty jashtëzakonisht shumë, megjithatë besoj duhet të thonë që është një sukses edhe hapja saj, hapja zyrës informacionit, pavarësisht se u hap me vonesë. Ajo është një zyrë që ka shërbyer 7 ditë të javës nga 10 orë në ditë, është mëllë me datë 10-7 orë, ka shërbyer deri me datë 10-7 orë, pra për një muaj ka kry funksionin e saj, mendojmë që vitin tjetër ta hapim shumë ma shpejt, hapim bile qysh nga gjysma e majit, të filloj hapja zyrës informacionit, e cila dhe shërbej jo vetëm thjesht për dhanjën e informacionit turistik ndaj vizitorve, po dhe shërbej edhe si input për zyrën e zhvillimit ekonomik, për zyrën e turizmit, për problematika që ka Velipoja, për nevoja që ka, për sa i përket planifikimi strategjik. A ka patur një impakt gjatë këtij muaji që ka qëndruar hapur, për çfarë ka shërbyer konkretisht? Ka pas një numër të kënaqshëm
vizitorë që kanë kërku informacion, kërësisht kërkojnë, sidomos qytetarët nga Kosova dhe nga Macedonia, kërkojnë informacion për shërbimet të ndryshme. Pytja ma shpesh që gjindet është ku mund të shkëmbej pare në Velipoj, pasi nuk ka, nuk ekzistojnë bankat, dhe ato kanë më shumë besim të bankat, kjo ka kanë për pytja ma shpesh, të mandena për hotele, për saj përket hoteleve, restoranteve, shërbimeve të ndryshme, qanë është nëtësore, ose thjesht, ose ku mund gjenë një gazeta shqitës, ose librari, apo gjana tila, pra ka kanë kërësisht pytje që i kanë drejtu qytetarët. Pytje orientuese. Në fakt, duke qënë se, le themi, umbyllë sezoni turistik i Velipojës, por në fakt, a mundet që Velipoja të shfrytëzohet edhe gjatë pjesës tjetër të vitit dhe a ka bashkia Shkodër, le themi, diçka inkurajuese për shfrytëzimin e Velipojës edhe gjatë pjesës tjetër, vetëm gjatë kohës qershor-shtator? Diçka që kam vu re me kënaqësion ka kanë këto vitet e fundit, ka kanë zgjatja e sezonit turistik. Ne mund të themi që deri në fund të gushtit ka pas një frekuentim goxha të mirë të plazhit Velipojës, ndërkohë që në vitet më përpara, mas datës 25 gusht, Velipoja fillon dhe kishte frekuentim shumë matë ullët. Në faktikisht, që është ja e kozë gjatë e sezonit turistik në Velipojë, që është e komplekse, nuk është e thjeshtë, por gjithse si besoj se ka hapsira për të punun këtë drejtim, sepse Velipoja nuk është e ka vetëm plazhin, po Velipoja ofron edhe pasuri tjera, atraksionet tjera, si që është rezervati, apo si që është laguna Vilunit, apo aktivitetet tjera të peshkimit, shëtitje në bicikleta. Problemi është që kjo qëqërojt edhe me mundësi akomodimit, që aktualisht të bizneset nuk e ofrojnë Velipoja, ose ofrojnë shumë pak, nuk ka mundësi akomodimit. Zotë Ilira, rikëthemi pak të ju, sepse keni qënë gjatë gjithë kohës pëthuajse vetëm dëgjues. Ky sezon në Velipoj, kryesisht duhet t'i referohem me shumë hoteleve, pasi ka patur ndoshta edhe peshën më të madhe. Ka patur, le themi, vështërsi nga ana e menaxhimit ndoshta edhe e mbledhjes? Para desha të sqaroj një fenomen që ju përmendur lidhe me qytetarët të Kosovar, Macedonës, apo të vendeve tjera për rrëth. Asa i kam verifiku, i kam shiku, këta vinë, hapin një nip, në emet njerit, punoj një, dy muj, do të thëmë hapun, sepse nështë nuk bëj mirë, unë se jam kundra të ardhurit nga jashtë, po gjithë si këtu vinë njerës pëthuset pa përgjishëm, nuk paguajnë asë një lojtë detyrimit, nuk paguajnë asë një lojtë taksit, dhe vitin tjetër vinë apin në mënë grus, vitin tjetër në mënë vajz, një fjallë i pëthuj se ne nuk kemi asë edhe një pëthuj se nuk kemi asë një të ardhën nga këta persona që punojnë nga vendet fëqinjë për rrëth. Nuk jam kundra ardhës tyre, por pëthuj se këtë e thëmë edhe jashtë Velipojës, kemi edhe subjektet tjera që punojnë të në Shkodër, marë paka shumë ka punu e dinë, janë dhe subjitet që të mos fasonit ose disa subjitet italianë, edhe këto përthuj se për fatë mirë që kemi subjitet tona shqiptare dhe kemi një tarno, kemi bashkëpunim, kemi me fjallë mështetjet në e bisneset, por për të bisneset përthuj se janë të shrejuta janë pa përgjeshme me gjithë përpiket që keni të bërë. Janë një serios, më të? Po, ku për dhjënë të shtirë, nuk i qëjë serios. Unë s'jam kundra, po që se unë dhej në këto momente që flasim, unë nështë i kam pasë të rëndësime dhe i kam në rëmi të drejtërisë, në kemi bërë të rëndësime dhe në prokurije dhe prokurije në ka këthë mrapa, në ka qëtë palishme të rëndësime, ta i punën, sigurën punoj, si të tjera, tjera. Nësa në lidhje me të ardrat, në thëmë për hirtë vërtetës edhe ka përmjësim të dukshëm, nuk e thëmë për të thënë që kemi punu mirë, por ka patur dhe nërgjeshim nga ndaj gjithë personave fizik, se janë persona fizik, po thuj se gjitha atelet, që unë persona fizik pra me të vëshet me gjirot 58 milionë, sepse mund të ketë në një
subjekt të rallë, që është biznes i madh, po thuj se të gjithë të subjektet kanë pas një rritje të dukshme të deklarimeve, kjo dhe si rezultat i ndërgjësimit, po dhe i punës që kemi bërë, qoftë nga zyra, teritoria vlerësimit, qoftë edhe nga sensibilizimi që kanë bërë punojësit e verifikimit të terren ndaj këtyre subjekteve. Motivi jonë nuk ka qenë të penalizohen, por ne po thuj se një herë në dy ditë të gjitha hotelet u kemi tërkitur, i kemi përësitur, u kemi kërkuar, noi në vallë së të rralla kemi vëllë gjoba, por gjithsesi e qëllimi jonë nuk ka qenë që t'i penalizojmë, por që t'i binin, që deklarojnë për gjirët e tyre. Kuptohet se evazioni ekziston, do ekzistojnë, por krahasuar me të dhënat e sistemit që kemi ne, ka një rritje të dukshme përgjithsisht në të gjithë hotelerin në zonën e Velipojës. Titullari i tatimit në fakt ka deklaruar që ka patur edhe konfiskime. Në ndjenjen time nuk di që të ketë patur ndonjë konfiskim hoteli, por ja, ne konfiskimet kemi pas rreth 10 hotele vitin 2015. Këtë vit nuk kemi pas raste konfiskimit. Njëkohësisht me parashtim mund të ketë me në i shtëpi pushimi si mund ta quajmë. Ka dhe hotele si kanë bërë disa firma dhe jo kanë shqip persona të ndryshme si sash Fishta për shkakun, dhe kemi pa mundën, sepse ato janë shit, mund t'i përdorin edhe për biznes, por dhe një të armë edhe ato do të regulon, gjithsesi me mbështetjen. Nuk e kanë në la të regulon statusin e prëndësisë, edhe për regulimin e statusin e prëndësisë, që ka zëtë marë, besej që, do të regulon. Edhe një ide, që janë desha të thëjnë, është rast i partë, pakëtën 3 vjetë që punaj aty unë, që po thuj se 90% e gjitha subjektet Velipojës e kanë reaktivizuar aktivitetit mërë në mujtë që është falë edhe punës që ka bërë bashkia me kërkesat që për efekt shazdoneve, ka kërku njiptet, kuptohet vërtetimi nuk jepet aktiv, pa u reaktivizu, është reaktivizimi i të gjitha njipteve, pra të atim paguzet, është bërë pëthuse gjatë mujtë që është, kjo ka që dhe në rritjen edhe deklarimet punojësve, pra të rritjen e kontributeve të sigurimit shoqërore nga ana e biznesit në sektorin e Velipojës. Ju tha që nuk ka shumë biznese të mëdha, po si mos statistika e bashkisë ka 150 biznese, pra rreth 30% e bizneseve në Velipojë janë biznese të mëdha. Ka një sekondare, të biznese të mëdha që unë, po ka një sekondare, për shembull, mund që po çfarë raporti kanë me të ardhmën e bashkisë? Ka një klub, mund tjetë biznes i malë, x subjekt firmë nërtimit, ka i klub në Velipojë. Ata vetëm taksën e nërtes, paguin, taksë pas temë, që shkojnë, leqim. Po, du thamë, për ja, ja taksë akë shumë me peshë, biznes i malë nuk zënë shumë peshë të këtë vjedhën e të që më bëshirë. Natër, oke, jam i qartë, sepse agenta të imuash për biznesin e vogël, dhe tendenca, presioni për emetimin e kuponit atë morash që ta çojnë deri zonës së biznesit të madh ku qeveria i merr porat për veti. Kështu që edhe indirekt evidenton personat e cilët natyrisht kalojnë nga puna në zezë, kalojnë të siguruar që është një gjë jo sigurisht e mirë, sa ata nuk duhet punon ashtu. Po po thoja që për hotelerin, nuk e di, për hotelerin a është nuk e di, po te taksa hoteleris për shembull ka pas probleme, për sa i përket orën 6 muajin e parë. Megjithëse nuk janë evidentuese 6 muajin e parë kanë deri në fund qershorit apo jo. Në 6 mujori i parë kuptohet nuk jep atë idenë e sakt, do më thonë të ardhën, që pritet, aty bile mund të thamë që të ardhën atë matë maja realizohet mujit në gusht në biznesin e Velipojës, ku plajja është full, dhe ku na për taksën e hotelit kena ushtëru, do më thonë, gjithë presionin tonë në atë moment. Aja momenti që nuk mundet të tim pagusi me thonë që unë kam loma bosho, se e thamë më thuj, cilën lomë ke bosho dhe të zbresin. Si është vjelur taksa e hotelërisë, si është inspektuar? Mund të thamë që mund të kënë pas një defekt në planifikim, por është taksa e cila për biznesin e vogël, por edhe për biznesin e malë, dhe më thamë zënë volumin matë malë të ardhuna. është vjelë knaqëm si vjetë, për ashto ata që janë parregjistru, ku aty ne nuk kemi mujtur, përveç ta konstatojmë ma konstatime dhe t'ja përqelim dhe dujë statime. Nuk e di, po kontrolin bëqmyrin, në fakt, ku shë realizone, përgjësi e kujtë është pasi
është vënre që në Velipoj çmimi i hotelerisë ka qenë pothuajse në të njëjtin standard, si ajo që ofronte shërbime shumë më të mira, kushte shumë më të mira, si ajo që nuk ofronte të njëjtin. Domethënë, luhatja e çmimit të netëve të dhomave ka qenë e papërfillshme. Si është bërë mbledhja e kësaj pasi kanë deklaruar për shkak të pronarët e hotelerisë? Shikoj, kanë ndryshuar ligji për taksën e fjetjes. Bashkisë në një farë mënyrë nuk i intereson çmimi, pasi është thjesht 70 lek për një person që flen në hotel. Pra nuk ka lidhje. Për para këti ligjit, ka kënë ligjit që thote 5% mi gjiron ka lënë si taks fjetjet. Pra 5% falë mi të vëshën ka lënë taks për fjetjen. Atëherë në interesohet e qmimi, në interesohet e kasa. Sot me interesohet vetëm me nëmru, sa vetë flen në hotel, herë 70 lek edhe. Kurse për zotërit është problem tjetër. Është problem gjiron. Dhe se si mas kategorisë hoteleve, në dhe qmime, qmime nuk kanë qenë të barabarta, varjojnë nga 1500 lek për kërvat, dhe 5000 lek, si mas kategorisë. Kuptohet se edhe degjerimet mundohet me gjitha format, gjithmonë biznesi mundohet me anashkaluj vlerën, po gjithë si edhe të këshmimet ne i mundohet me... Qytetarët që dëdosha, që osim lehen, të vlera, qytetarët dhëtë për ditë se evazionin fiskal në Shqipëri është marramendës. Po jep një shifër që është pothuajse e njëjtë paktën dekadën e fundit. Shqipëria ka GDP 14 miliard dollar në vit. 14 miliard. Dhe me një rritje 2%, 2.3%, 1.7% sipas luhatjeve të klimës ekonomike. Të ardhurat e konsoliduara publike në vit e kanë qenë nga 25 deri 27, 28% të GDP-së. Në Europën Lindore, pra në vendet tjera të Ballkanit dhe të pjesës tjetër të Evropës Lindore ose Evropës Jug Lindore, të ardhët e konsoliduara publike janë 38% të GDP-së. Pra kemi një evazion fiskal që lëviz nga 10 deri në 12% të GDP-së. Pra këtu fluturojnë vit nga 1.2 deri 1.6 miliard dollar në vit. Dakor? Pra Europa ka 48% GDP-së të ardhëve të konsoliduara. Këtu evazioni është i tmerrshëm. Është fiks evazioni është barazi me 40% e buxhetit konsoliduar të shtetit. Mos. Do të thonë, po çikosh ardhmën e konsoliduar publike janë 330 miliard, pra 3.sa, nëse marrin dollarin me 1000, i thon 3.3 miliard dollar në vit, ose këtu futen sipër kësaj vendosen edhe borxhet që me qeveria, por ju them është një tmerr ku ky instrument financiar është minimumi çdo vit në krahasim me të tjerët që kanë pasur njëjtën priorë nga një sistem komunist dhe po ndërtojnë institucionet demokratike bashkë komplet bloku Evropës Jugore ose i Ballkanit. Ne kemi një diferencë konstante edhe me Republikën Serbska, jena makis. Nuk diskutoj, domethënë jena me 2-3% më poshtë se Kosova, po nëse themi 2-3% e GDP-s më poshtë se Kosova, 2-3% e 14 miliardit, i thonë me kënë rrëth 500 milion dolar në vit. Më thënë, është një, që të thëmë, është një jezë, situatë jezë kënë shekeqë, mësaj për këtë. Ta që kësaj, këti informalitet, me qeverisë vendore, se nuk du të lepa përmend, qeverisë vendore, financohet më pak se tonë vendet tjera të linjës. Financohet vetëm 2.7, 2.8% në GDP-së. Një ko që vendet tjera janë 3.8, 4.6, 4.5, në rrë. Pra, kena një problem. Kena informalitet lokal, për pasoj bashkia smërë të arët e veta, dhe dyta transferta që vinë, në në qeveria vinë, më pak. Se këto në vendet e tjera, në kërësime të vendet e tjera. Kjo është një problem shumë i mëllë. Se se po të shikoni, fola me zëtë mëna përsa për këtë instrumenta zhvillimit ekonomik, pa të nuk janë instrumenta që zhvillohen me magjistarë, duen financa, dhe shumë e 61 ekonomive, që janë 61 bashkit, është ekonomia Shqipërisë. Dhe nuk e ka shkan kësa logikë matematike, nuk e ka lëvizë. Por ne duke harru tjertë, këtu të gjithë, se zëtë lërë, pra mërësit punën për një agjensi të dekoncentrume të qeverisë, është interesum që me pas ekonomi të konsoliduar në qytetit, që bashkia me pas instrumenta financiare, etjere tjere, që do të ketë shkollën e fëmijëve vetë më mirë, do të ketë ambulancën më mirë, do të ketë rrugët, parqet, etjere, këta nuk bëhen ndryshe, vetëm me financa, pjesa tjetër është mu lutë kotë. Zotin Nuria, do të mund të me i përmbledhin në 3 apo 4 pika kryesore, ku mendoni që bashkia Shkodër duhet të kishtë marrë mësime nga kë sezon dhe mënyrën se si mund përkëthej në përmërsim ndoshtë në sezon e ashtë?
për ta përmbyllur. Okej, po marr rolin e këshilltarit bashkiaktës. Ka pesë në fakt këshilli bashkiaktar, por okay. Ndoshta ne vëritet një gjatë. Unë nuk kam çaj të shtoj më tepër aty në që thash, por duke përmendur do thoja që tash e bashkia ka një eksperiencë që ka prek vetë jo më të thënë nga një raport i kontrollit shtetit ose nga një që thush analizë e 6 muajve dytë të 2015 që ishte një turravrapin e ndërtimit të institucioneve. Po në nënë që duhet një administrat e njësis administrative e konsoliduame njërë të veçantë njësi administrative Velipoja. Edhe dy të tjera, po sidomos Velipoja. Një, me kompetenca qarta, me instrumenta financiar qartë, me struktura shërbimesh publike të sakta, të qarta, me delegim kompetencash dhe me një lloj që thush rregullore e cila e detyron edhe në raportu në mënyrë periodike, po edhe të kontrollohet në mënyrë periodike, pra me rregullore të veçantë. Tjetër, duhet një program jashtëzakonisht i dendur të aktivitete kulturore sportive në Velipoj. Në qoftë se ne themi që Velipoja shërben për 70 ditë, 75 ditë, ku diu në 65 ditë e tjerë, me ato financa me 300.000 lek për kulturën e me 5 milion lek për atë tjetër, nuk arrin gjë më bodë aty me kena atraktive. Jo kena luajti ditë volejbol në atje ku di në Viljuma, i ditën tjetër kena kanë në Rrjoll, kjo nuk është mohabet. Tjetër, duhet që më kontrollu hapësirat publike për sa përket qetësisë. Njerëzit vinë pushuat. Zhurmat janë të papranueshme. Na si vend botës kemi apo ashtu. Ato, pas pa flas për cilësinë edhe për atë emetimin kulturor që bën ato DJ-t, ato këngëtar të famshëm. Ato veç këngëtar më nuk mund të jenë, as këngë mund të jenë ato. Do të thonë, por disa këngë epike që s'kan lidhje hiç me atë, do të thonë. As nuk i njohim për herë të parë kam ndjekur si vjet ato këngë. Por ama ka një lloj edukimi që institucionet e kulturës duhet të bëjnë qytetarëve vetëm, edukimi. Një është si është simbolika që vendosen lapidarët e tjerë, monumentet e buse e tjerë që edukojnë me simbolik, një është edukohet edhe muzikë. Në përfat kena institucione kulturore shumë të konsoliduar në shkollë, duke filluar që nga shkolla e muzikës e me institucion që administron bashkia, me teatrat e tjerë. Ato duhet të kenë shumë aktiv në periudhën e periudhën e vjetër, dhe natyrisht duhen instrumenta financiar dhe nxitës. Për shembull, nuk më kanë mirë kur një aktivitet zhvillohet me disa instrumentistë që vishin nga Tirana në Shkodër. Ata le të vinë, po një kohë që na tonë ti kena edhe me probleme financiare, me probleme ekonomike, po pse mos ju shihë ato tonë tjerë përpara? Këtu nuk ka lidhje, le të jetë një lloj konkurrence, po për pjesë që lushin ata të paktën që i kam ndihmë, nuk ishte në diçka të çuditshme që mos më lut tot është profesorët e shkollës muzikë. Zoti Lira, paktën për sezonin e ardhshëm, shihni më shumë mundësi bashkëpunimi me bashkinë shkollë? Pa tjetër, gjitha mundësit janë, bashkëpunimi të tjetë, por mëj hershëm, si thonë, a janë me lanë për qershorin ose për korrikun, po bashkëpunimi të fillon që me një janar, për përsaktimin e të gjitha subjekteve që pretendojnë qytetarët ose e Velipoj si janë shpia banimi, hotelit, tjera, vëzisen janë pa legalizume, po një bashkëpunim më i madh mes dy anë, mes të drejtorisë tatimeve të bashkisë dhe drejtorisë tatimeve rejonale të shkollës, do të bëjnë të mundën që mos mesin asë një subjekti të paligërum, do të jetë më lehtë për bashkin, për grumut të ardhët në subjektet e licencuara, dhe do jetë më e mundshme rritja të ardhëve në drejtim të realizimit të të hadhëve të bugjetit shtetit. Nga nëse bashkja, pak të me se kuptova tha që ka marrë edhe ato orientimit të dure, edhe shme ku ka qaluar dhe ku nuk ka qaluar sezoni turistik Velipoj. Kështë bashkja pësë që të gjithë me konsulente sezoni arshë, apo jo? Pa tjetër, unë si administrator jam duke përgatitur një raport të hëzëshishëm për bashkin, me gjithë problematiken që kam hasur për sezonin që kaloj. Këtë dhe tjenë si një orientim për gjitha drejtorit për të përqenuar punën rrëth të kësaj problematike dhe më nëjë që sezoni arshën dhe tjenë akoma me i mirë. Zoti Mema, në fakt drejtoria juaj është akoma më gjërë, kalon në letemi Velipojën, kështë që do të kemi mundësi ndoshta që të flasim edhe më gjërë përsa i përket turizmit, sigurisht në puntatet të tjera, pasi turizmi nuk përfshin dhe nuk ndalim dhe në Velipojë, për vazhdojnë edhe në thesë, në shërëm dhe shumë pikat të tjera.
Unë shpresoj shumë që në fakt Velipoja sezoni i ardhshëm të jetë më përmirësuar, ndërmjet gjitha pushuesit dhe shkodranët janë më të kënaqur dhe nga ana tjetër ju falenderoj edhe ju nëse keni zgjedhur që të ndiqni pasditen tuaj. Nesër do të jemi sërish rreth orës 18:30. Faleminderit ftuarve dhe faleminderit edhe ju për vëmendjen.